Të panishëm këtu mirë ditën, i nderuar zoti të drejta dhe persona me aftësi të kufizuar, qytetar, për ndër të ditës ndërkombëtare, për të drejta të persona shumë të mirë me zyrën për qeverisjen e mirë, me habitin dhe armendën, ku ato rekomandime duhet të mirën parasysime, pa marë parasysh se qëfar kufizime shkan ata. Institucionet e tona, po ne po besojnë se bashkunimi jonë do të vazhdoj bashkëmjeve sociale. Faleminderit shumë, ju përgëzoj për... Sësi, sot kemi këtu zëvendës ambasadorin italian për të thënë disa fjalë këtu për ju të pranishëm në këtë konferencë. Do të jam ambasador, fjalë është për ju. Faleminderit, thank you. I personat më afskëzuar të andinë vetën, të rahatë në këtë vend dhe të... Faleminderit, Nuk është mirë kur takohen, me hargju kohën vetëm duke u lavdru me punë që i kem kry, edhe nëse jam kry, disa punë, ne kemi një dialog të vazhdueshëm, pra do të jemi çdo herë në komunikim ndërsjellë, po mirë është me shfrytëzu çdo herë kohën që kem, për me folë për ato punë që duhet me i kry, që i kem për para, tani, si qeveria e Kosovës, në emër të popullit Kosovës, që është besoj popli ma solidar, ma human që ekziston në botë, unë besoj që është popli Kosovës, që ka ndjen tja zakonshme, edhe cilën unë e transmitoj në emër tyne, pra ndjenin e përkrahjes për ju, dëshiroj me i falenderu gjithë partnerët, pra venet mike, qeverit mike, donatorët potencial, donatorët e kalume potencial të arme, falenderoj qeverin italianet që o këtu, finlandesët i kemi falenderu vazhdimisht, po dhe gjitha qeveri tjera, një kësisht, e më lejoni me thonë pak fjalë për angazhimin e qeveris në kohën që vjenë, po ara ka të bojmë me zbatimin tërsit të strategjisë nacionale për drejtat e personave me aftësi të kufizuara 2018-2020, pra një fokusim i vazhdueshëm i qeveris, marje përgjegjësisë, që kjo strategji, pra plani nacional tani, të mos jetë vetëm dikun atje, po ta kemë parasysh në vazhdimësi gjatë punës tonë. Po ashtu, ligjin për aftësim edhe riaftësim, edhe punësim persona me aftësi të kufizuara. Ne kemi një ligj, që është për riaftësim, pra nëse i kanë humbë disa aftësi për punë, për aftësim, sepse ka plot punë, mos me thonë gati gjitha që mujnë me i kry, personat me aftësi të kufizuara, atëre, ligji duhet me zbatu kujdesin zbatim të ligjit. Në disa raste, rezistenca që mos me zbatu ligji është edhe neglizenca. Ka raste tjera që ka ma shumë arsye, pse nuk zbatuot, pëjtojnë, ku me ditë qka tjetër, po ka raste që është vetëm neglizenca. Duhet pashtu qeveria venit pra me aprovu buxhet për zbatimin e rregullores, për ofrimin e shërbimeve në gjuhën e shenjave. Në takimin para këtij kemi folë shumë për gjuhën e shenjave. Kemi qenë bashkë, tani do të kalojmë në vepër, kemi pa dhe përvojat e mira, të arritura, të sashmëri, jemi lavdru si Kosovë, me gjithë të krasu me qofte me fqit e tjerë, po tani duhet një buxhet që të mundet mu zbatu, pra me ndohë. I'm pleased to join you all in the occasion of this celebration of the International Day of the Persons with Disability. The Convention on the Rights of Persons with Disability of 2006 recognizes that full participation of the disabled persons to society results in significant progresses in the human, social and economic development of any society. The heritage of the successful experience we created together should not be dissolved, and the new innovative solutions must be identified in order to improve inclusiveness countrywide. Jeni kryeministri i parë që organizoni këtë aktivitet rëndësishëm për drejtë e personave me aftësi në Kosovë në organizimin tëndë. Për këtë e përgëzoj. Për kushtimet drejt zbatimit legislacionit në vendë, zbatimi i strategjive, dokumente tjera të rëndësishme,
neve na motivën që ne tim sa ma shumë aktiv dhe të kryojmë të gjithë eksperiencën tonë profesionale dhe të ju asistojmë me të gjitha informacionet që jenë me interes zhvillimit të një dokumenteve dhe që jenë me interes për mbushjes mësas konkretisht një njënit 106, i cili praktikon edhe obligon qeverinë e vendit për me boni standardizim të ligjeve dhe për me përmisu jetin e personë maskullizuar. Me gjithë disa vështërsi që ende pungesin, por më rëndësi është që po fillohet procesi i zbatimit. E pikërisht kjo, ky ligj do t'ju mundësoj deri diku, po thënë deri diku se vështërsi ka ende të shumëta, që këto grupe të kenë një mirëqenje së bashku me familjet e tyre, një mirëqenje më të mirë, dhe sa do kudo t'ju krijoj disa mundësi më të afërta në që mund të jenë të barabarta me të tjerët, dhe që personat me aftësitë e kufizuar të mund të konkurojnë si gjithë qytetarët e tjerë të Republikës së Kosovës. Kjo dit, gjithashtu synon që të ngrisë vedijen e gjithë shoqërisë dhe institucioneve tona, e që rrjedhin për pjesëmarrje personave me aftësitë e kufizuar në çdo aspekt të jetës, si ajo politike, sociale, ekonomike dhe kulturore. Nuk kemi ligj që mbështet familjet me aftësitë e kufizuar edhe prindrit që nga lindja. Do të thonë ligji që mbështet familjet që kanë fëmijë me aftësitë e kufizuar, mbështet fëmijën nga mosha 1 deri në moshën 18 vjeçare. Kemi edhe ligjin për arsimin parauniversitar, ku ky ligj e specifikon shumë mirë që çdo fëmijët me aftësi të kufizuar duhen t'i ofrohen shërbime brenda shkollës, ku është ai. Plani nacional, shpejt ka me qeni aprovu, pra s'deshta me thonë data, po parashijet në vjenë arshme të qeveris, jo këtë hane, kemi një vjenë tanën, po gjatë javës, nikosisht, pën edhe në shaj të ditë sot me të kujdesit që kemë bashkë, ligjin gjithë përfshirës, u mënaj që koncept dokumentin e parë, do të marim një herë, ta kemi edhe një herë bashkë, ta kini edhe ju edhe i herë, po një në qeveri mund me proceduat, po kësha pos dhe qështë të jebni edhe ju shikimin e mramë,